Në fakultetin e mjekësisë në kryeqytet janë kryer dy investime të reja të teknologjisë më të avancuar, unike në rajon, të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit për nxitjen e kërkimit shkencor. Bëhet fjalë për digitalizimin e njësisë laboratorike të anatomisë dhe njësisë laboratorike të histologjisë. Ministri i Arsimit do Gerda Manastiliu ndal më konkretisht rreth rëndësisë së këtij investimi. Unë kam rastin që ta njoh fakultetin e mjekësisë nga prej gati 50 vjetësh, dhe investimet që janë bërë në këtë laborator sot bashkë me anatominë poshtë që pat, janë të tillë që janë më shumë se që janë bërë që nga 52 që kur është hapë kjo katedrë. Po studenti në pavarur, në kontratë dhe trajton ndjek atë që kemi nxjerrë nga ky. Në këtë laborator vijnë studentë që janë të vitit të parë në mjekësi dhe të vitit të dytë. Është një impakt shumë i mirë i cili i ofron këtyre studentëve atë që është konkrete dhe që mësojnë që në fillim që çfarë lexojnë e gjejnë në mikroskop. Tjetra është që nuk është vetëm cilësia e mësimdhënies që na ndryshon, por ne na ndryshon edhe mundësia për të punuar me shumë studentë njëkohësisht, që është shumë e rëndësishme. Duke parë shifrat në rritje të studentëve që vinë në mjekësi, ne kemi shfrytzuar gjithë kapacitetet e klasave me anë të këtij projekti, të cilat në të njëjtën kohë në këto laboratore mund të përpunojnë njëkohësisht 100 studentë, pra janë rreth 4 grupe studentësh të mjekësisë. Investimet e kësaj natyre nuk kishin bërë asnjëherë në këtë fakultet, që nga krijimi i tij, i cili do të rrisë jo vetëm nivelin e mësimdhënies, por edhe duke avancuar më tej kërkimin shkencor. Por ne është shumë e rëndësishëm zhvillimi i aspekteve që lidhen me infrastrukturën e kërkimit shkencor, edhe me infrastrukturën didaktike dhe cilësinë e mësimdhënies, edhe besojmë që këto të tre komponentë janë jetësuar më së miri në politikat e qeverisë shqiptare, të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, në raport me mbështetjen financiare për kërkimin shkencor, ku jo vetëm që kemi rritur fondet me mbi 40% të investimeve për kërkimin shkencor, por edhe për projektet e kërkimit shkencor, por tashmë shohim të materializuara këto projekte dhe pikërisht në Universitetin e Mjekësisë, ku sfida jonë është që të mundemi që të zgjerojmë kapacitete, duke qenë se edhe këtë vit ne do të vimë me një numër të shtuar të studentëve, duke mbajtur edhe premtimin tonë për 500 kuota të studentëve, të cilët tashmë do të kenë mundësi që jo vetëm të studiojnë në Universitetin e Mjekësisë, Fakultetin e Mjekësisë me standardet më të larta, por edhe të bëjmë një hap përpara drejt atyre laboratorëve smart apo laboratorëve digital. Ky investim do t'ju shërbejë 1300 studentëve dhe 1000 specializantëve në procesin mësimor, praktikat mësimore dhe realizimin e punimeve në nivelin master dhe doktoratur.